A nuk është një vend fantastik? Është shumë i bukur. Por unë nuk po kuptoj diçka. Ti ke qenë gjallë gjithë këtë kohë. Pse nuk u ktheve të shkëmbi krenar? Unë vetëm kisha nevojë të rija larg të tjerëve. Të jetoja vetëm dhe ja arrita është shumë bukur. Kishim vërtet nevojë për ty. Nuk keni, jo. Po, ne kemi. Ti je mbreti. Nala mos ngul këmbë, si jam mbreti. Skari është. Simba, ai i la jenat në tokën krenare. Çfarë? Çdo gjë ka marrë fund. S'ka ushqim, s'ka ujë. Simba, duhet bërë diçka ndryshe, do të vdesim. S'mund të kthehem. Pse? Se kupton dot. Çfarë është do të kuptoja? Jo, s'ka rëndsi. Hakuna Matata. Çfarë? Hakuna Matata. Është diçka që e kam mësuar këtu. Shiko, nga një herë ndodhin gjëra të këqija. Simba! Dhe ti s'ke forcë ta ndryshosh atë. Atëherë, pse mërzitesh? Sepse është përgjegjësia jote. Po ti nuk ike? Ika të kërkoj ndihmë. Të gjeta ty. Nuk e kupton këtë. Je vetmi a shpresë. S'mundem. Që po ndodh me ty? Si e Simba që mbaj mend? E drejtë. Nuk jam. U kënaqe tani. Jo. U zhgënjeva. A e di që po fillon të flasësh si i mat? Bukur. Të paktën njëri i ngjaka. Dgjoj. Kujton se mund të më tregosh mua si ta jetoj jetën time? Ti nuk e ke idenë që kam hequr unë. Atëherë ma thuaj pra. Haroje. Mirë.